Mirëmëngjes, Siklajta në fakt është një situatë shumë e rënduar, një situatë tragjike, duhet themi, pasi që prej orës 4 të ditës së djeshme ende nuk është bërë mundur lokalizimi i flakëve brenda kësaj magazine, të cilat ndodhen prapa krahëve të mi. Ajo se çfarë bën edhe më tragjike është edhe një person i cili ka mbetur brenda kësaj magazine, quhet Arjan Sala, është shefi i sigurimit në tentativë për të shpëtuar kolegët e tij. Fatkeqësisht ka mbetur i bllokuar dhe ende nuk dihet dhe forcat e shpëtimit zjarfikse ende nuk kanë bërë të mundur gjetjen dhe lokalizimin e tij. Por në fakt duhet thënë se që prej orës 4 forcat e shumta zjarfikse kanë bërritur, por ende nuk kanë dhënë asnjë rezultat. Kjo edhe për shkak se edhe familjarët të cilët e Arjan Salës tregojnë se nuk kanë pasur mjetet e duara, pra nuk kanë pasur ujë, nuk kanë pasur elektrik dore për të futur brenda dhe për të zbuluar më shumë në lidhje me këtë magazin. Këtu pranë meje në fakt kam një kushëri të Arjan Salës, i cili që prej ditës së djeshme ndodhet këtu për të bërë të mundur gjetjen e kushërisë të tij. Përshëndetje, si po ecën puna për gjetjen e Arjan Salës? Që dje në orën 4 të masdites, po kërkojnë kërkim shpëtimi për të nxjerrë viktimen ose mund të nxjerrin të vdekurin ose të djegurin, edhe nuk kanë mundësi për të nxjerrë se nuk kanë pajisjet e duhura, nuk kanë sa do pak një elektrik, si mund të bëjë si është një elektrik përkundra flakeve dhe të tymrave, nuk kanë asnjë lloj mundësie për të hyrë aty marrë. Ky elektriku ka 4 orë që po marr dritë, edhe ka hik nga drita, nuk kanë pjesë tjetër më, kanë ngel, nuk hyn dot më mrena për të nxjerr viktimën nga forcat zjarfikse kanë qenë të pajisura me forcat zjarfikse s'kan qenë as një minutë të pajisura me gjitha pajisjet e duhura, pa doreza, pa maska, pa syze, pa gaz, edhe po t'i shihni tani aty nuk kanë as gaz për të hyrë mrena për të kriju kushtet e tyre. Unë i bëj kërkesë, i kam rënë telefon drejtorit përgjithshëm, i kam rënë telefon shefit komisariatit 6-s, i kam rënë telefon gjithë policisë institucione shtetërore dhe nuk morrin asnjë lloj mase, asnjë përgjegjësi për këtë lloj aksidenti që ka ndodhur. Si do veprohet? Si do veprohet vetëm policia e di, edhe këta duhet grejnë një grup ekspert të ushtrisë që të vinë të nxjerrin viktimën. Rina që dje e deri në këtë moment nuk kena pushuar as një sekond me mjetet duhura, me mjetet personale. Edhe mjetet personale kanë marrë se s'kanë mundësi energjie, edhe ky është shteti si kërkojmë. Keni pas komunikim me zjarfikse, me drejtorin e zjarfikses? Pas me drejtorin e zjarfikses, s'ka çfarë të bëjë, s'ka pajisjet. Çfarë pajisjes? Nuk ka një elektrik dore, nuk ka një elektrik, një pajisje të vogël elektriku për të hyrë mrena, për të elektriku duhet elektrik njegulli. Nuk e ka. Çfarë t'i bëjmë atina? Çfarë mund t'i bëjmë? Ata nuk janë taf për të nxjerrë një viktim këtu në Renoja si është ndjegje në flak.